Sot do të takojmë një person të jetë veçantë, profesorin dhe akademikun Përparim Kabo, ai së fundmi ka publikuar edhe Antropologjinë e Artit, një vepër vërtet voluminose e përbërë nga 1600 faqe për të kuptuar më shumë mbi marrëdhënien e tij me veprat e publikuara, ato që pritet të publikohen dhe marrëdhënien me familjen dhe vajzën. Sot i zbulojmë të gjitha në këtë intervistë. Profesor Kabo. A, erdhe më në fundë. Erdha dhe ju gjeta në habitatin tuaj. Në bibliotekë. Po, bukur, bukur në bibliotekë. Një herë në ditë duhet zbresësh në bibliotekë, sepse kjo pasurohet çdo ditë. Ka gjëra që si ke parë ose si ke vënë re herën e fundit. Ja, unë se kisha vënë re këtë. Ju e keni ritual të përditshëm? Po. Dhe në fakt vetëm pak ditë më parë një tjetër promovim, diçka më e vogël se ai i pari për antropologjinë e artit. Një promovim që më duhet ta theksoj të ftuarit, u entuziasmuan, u emocionuan në të njëjtën kohë. Po, ai ishte një promovim i dytë, sepse promovimi i parë u bë me datën 1 qershor, unë siç e thash atë e zgjova sepse me 1 qershor ishte 1885 ishte dita kur u përcon banesën e fundit Viktor Hugoi, me që libri Antropologjia e Artit ka të trupëzuar një studim të thellë shteronjës për Viktor Hugoi. Të zgjodha këtë datë simbolike. Ky dyti, para pak ditëve ku ju asistuat, ishte me klubet Rotary të Tiranës. Të ndalemi pak tek vitet e investimeve dhe të sakrificës. 12 vite ju është dashur për antropologjinë e artit. Të krijoni antropologjinë e artit me dy vëllime rreth 1600 faqe. Sa shumë vite apo sa pak për ju? Po ti numërosh si ditë, si muaj dhe si vite, janë shumë. Po ti numërosh si koha shpirtërore, unë nuk kam humbur, kam fituar. E kam thënë dhe një intervist tjetër, po e përsëris. Vetëm studimi për Viktor Hugoin më ka falur një 50 vjetë. Veprat tuaja i lexojnë shumë, profesor. Juve ju adhurojnë pa fund, të rinë dhe jo vetëm. Së pa bërë shumë qefi. Si e ndjeni këtë? E ndjeni të përkëdhelur herë herës? Jo, nuk më pëlqen kjo gjë. Më ndodh shpesh, më thonë. Nuk e di, unë nuk e shofke vetja që bëjnë e gjithë madhe, unë bëjë atë që dua, atë që di ta bëjë mirë, e këte ja këshiloj të gjithë, mosu meni me gjëra që si bëni dot. Atë gjë që ti ta bësh, investo, po investimi do tjetë i gjatë. Nuk ndodhin gjërat brenda ditës. Në fakt, profesor, për shumë kënd, frymëzimi është diçka e çastit. Juve, si e nxisni frymëzimin? Për të ulur dhe për të shkruar, për të studiuar. Po, është fjala frymëzimi? Ata ta ndajmë në shqip. Fryma edhe të zërë, pra të zërë rënjë, jo të zërë frymën. Po fryma çfarë është? Është qenja. Dhe që të zërë rënjë kjo frymë, si mund të mjaftoj një qast? E qast mund t'jesh i gëzuar. Ja. Frymëzimi është investimi më i qëndësishëm i njeriut. Do kohë, do pasion, do kulturë, do kurajo, do që të mos heqësh dorë, do që të mos dorëzohesh, do që të mos i trashtosh idealet e tua. Shiko, Kanti e shpjegon shumë bukur këtë. Thotë, subjektivizmi është shtysa. Imanenca e brëndshme, vullneti i lirë i njeriut, janë pasionet. Frymëzimi nuk vjen nga shtysa, frymëzimi vjen nga pasionet. Para disa vitesh, ju keni qënë, le themi, në komisionin vlerësues për antarët e KLG dhe KLP. Po, është sakt. Si dekani fakultetit, se atere ishte juridik, shkenca politike edhe psikologji bashkë, ta që janë darë. Pikërisht. Dhe ka bërë gjiro në rjetet sociale dhe ju vetëm gjithçka që ju pyetët antarët e pretenduar si kandidat potencial për KLG dhe KLP. Sot, jeni po aq skeptik për vettingun? Po, bile, disha ndodhi. Njëri nga ata që konkuroi atëre, dhe që për mua ishte më i miri, nisur nga kultura e tij, edhe nga sfondi historik familjar,
më tha, do vishë të ashti, tha, se në mbaroj mandatit, jo nuk jam më dekani juridikut. A sa keqë, tha, ata do kalojnë të gjitha. Shiko, shqetësimi im ishte dhe mbetet, ky, po ta them hapur ty të parë, sepse e kam shkruajtur, por nuk e kam botuar akoma. Ne duam të bëjmë reformë në drejtësi pa rend moral. Njerëzit që bëjnë pjesë në sistemin e drejtësisë, ata që u përjashtuan, gabuan duke qenë njerëz të shëndetshëm moralisht dhe gabuan për shkak të padituristë në profesion, absolutisht jo. Ata ishin prishur moralisht, prandaj e prishën edhe ndërgjegjen e tyre profesionale. Pra, si që thotë, edhe Aristoteli dhe Kanti, ka virtyt moral, ka dhe virtyt profesional. Pa virtytin moral, virtyti profesional nuk mjafton. Prandaj, në qovë se duan të bëjmë reform të vërtet në drejtësi, duhet kemi garanci, ata që mbeten bas vetingut, janë të qëndësishëm, të pastër, besim plot për qytetarët në moralin e tyre, apo ata i rikthehen zanatit vjetër, se shpëtuam tash. E kjo mua nuk më jep garanci. Madje i kam propozuar tre drejtorëve dhe këtij të fundit të shkollës magjistraturës. T'ju afrohem pa pagesë ata që pranonin magjistraturë t'i marrë në një provim kulturor. Ja, si që jemi këtu, t'ju dhe 100 libra mbi tavolinë, t'ju them zgjidhni 3 libra, përgatitu 30 minuta, 40 minuta, hajde me librat e hapur mbi tavolinë, dhe unë të të filloj të të pyes, dhe pasaj t'i them komisionit, ky është i mangët, ky është gjysëm i mangët, ky nuk bëhet, ky mund të bëhet, ky është shumë i mirë, ky jep garanci, dhe pse? A i peti dy raste të dy gjyqtareve, ajo të Krujës dhe ajo Elbasanit, ato kishin kaluar shkollën e magjistraturës. Unë nuk vënd dyshim aftësitë e tyre profesionale, se ato kanë dhënë provime para pedagogëve të nderuar, po formimin e tyre moral e vë dhe kulturor e vë në dyshim. Çfarë u bë me propozimin tuaj? Nuk u morën në konsideratë? Ata më pusqeshin, më thonë që të duam shumë profesor, po ndoshta ata kanë menduar që ky mund na marrë dhe neve atje. A të vjen keq ndonjëherë profesor për gjuhën e përdorur në parlamentin e Shqipërisë? Shto 10-15-0 mbrapa, sa të duash. Si së më fika keq? E para ka një përdhunim të Shqipës. Shqipja nuk është gatuar si një gjuhë që shanë dhe ofendon. Ta e kanë katandisur si një gjuhë që shanë dhe ofendon. E dyta, qëfar gjuhë është ajo? Institucionale, jo. Qytetare, jo. Gjuhë bashkëtesës politike, political cohabitation, është i pari demokracisë? Jo. Ajo është një gjuhë dhunuse, gjuhë përjashtuse dhe një gjuhë kriminele ndaj të vërtetës. Ajo është një gjuhë që vret të vërtetën. E vërteta nuk mund të dalë nga ajo gjuhë. Kur do kemi shpresë për Shqipërinë? Apo kur do vim brenda tij? Edhe nga kjo bisedë kemi shpresë. Vetëm është një gjë, çka kuptimi kemi për shpresën? Pritshmëria që shpresat na vi nga e ardhmja, nga të tjerët, që Zoti ta bëj mirë, aha, nuk ka shpresë të tillë. Shpresë është që secili të thotë, ky është adheu im. Unë nuk iki nga Shqipëria. Unë do të ndryshoj drejtimin politik, mediatik, social, arsimor, në fushë të drejtësisë, në shërbimet publike, për një Shqipëri ndryshe. Profesor, kisha dëgjuar që shtëpia juaj është një vepër arti, por realisht jam e mahnitur. Ha, ja, më kanë të tjerë që i kanë shumë të bukura. Ndryshimi është që unë nuk i kam për luks, i kam për ndjeshmëri. Çfarë ndjeshmëri sjellin këto piktura? Por shiko, piktura për mua është si muzika simfonike. Është një art i mrekullueshëm. Pavarësisht se cilës shkollë apo cilës periudhë historike i takojmë. Ne për shembull kjo është puthja e famshme e Gustav Klimt që është frymzuar nga
mënyra e veshjes dhe piktura japoneze. Dhe e kam bler në Leopold Museum, në isha për të parë eksponat që u hap me rasin e 100 vjetorit të Gustav Klimt dhe Egon Schiele, dy impresionistë më dhenjë austriak. Edhe kjo është e Gustav Klimt, Liçeni. Nuk janë offset, janë tip gravure dhe japin goxha garanci dhe vite që nuk dëmtoj, po më përqeo kjo Liçeni, kombinimi ngjyrave, një gri që tretet me një, si thua, një bëqjeli të zbet me këtë jeshilen. Pasa këto janë vepra të shqiptarëve. Njerët kërkojnë djesë që nuk jam bajmë mënd emrin piktore, s'po e di që ishe një piktore gjermane, e cila udhëton të në Orient, dhe për të treguar që Orienti nuk është fanatik, pikturonte kryesisht hiret femrore, dhe po ta shikosh, është shumë delikate transparenca e kësaj veshjes. Kjo një vajzë e bukur që vjen nga Orienti, edhe sa e pash, këtë e kam bler në Danimarkë. Sigurisht është riprodhim, por më jep shumë gëzim kur e shikoj. Shikoj ka një tist disi përhumbje, trishtimi, një lloj jo frike, po një lloj tkurje, një lloj tërheqje të kësaj vajte, edhe gjithatë ka pozuar, po detajet janë shumë të bukura. Transparenca këtu më pëlqen. Ju e keni dashur pikturën që në kryet herës, që në vegjeli, apo një lloj ndikimi ka pasur edhe bashkëshortja juaj, Lelian? Unë kam pas shumë frikë të afrohesh atë pikturës me kritika. E kam qenë i tërhequr. Pastaj provova me Alu Shimën, më dha një libër me pikturat e tij. 3 muaj nuk e bëra dot kritikën. Takove edhe një kuratore, Zana Barbaricën, i thash, Zana, nuk pa e kap dot fillim dhe do dorëzohem, do t'i them që nuk e bëj. U takuam e thash, nuk e bëj dot. Po atje pasaj ndodhi ndryshimi, filloi ta pyesja për jetën e tij, për familjen e tij, edhe të fillova të mbaja shënime, ja ti kishe qenë këpucar, këpuca më qoj ke udhëtimet, udhëtimet më quan ke njerëzit, udhëtimet më quan ke pejzazhi, e kapa fillin, pse ishte bërë piktar. Dhe pasaj fillova ta shkruaj dhe është edhe ke libri Antropologjia e Artit, është një studim themelor, goxha i gjerë, për pikturën e tij. Megjithatë, përveç pikturave, besoj pjesa këtu, që janë fotot e familjes. Po, janë fotot e familjes. Janë ato më të shenjtat. Po, kjo është Liliana gjatë xhirimit, ky është Ilia Terpini, ky është Kujtim Çashku. Në xhirimin e filmit Të paftuarit, bazuar tek novela shumë e bukur e Kadares Prilli i thyer. Edhe janë duke xhiruar këtu. Këtu jam me miqtë mi më të dashër, me Alvarasin dhe Edi Alvarasin, unë edhe vajza Lina. Këtu jam unë me Lina dhe buri me Linës, Jori. Këtu është me Lina 6 muajshe me Liliana. Kjo është një pozë shumë interesante. Jemi në, si më të quash, në muajnë e Mjaltit, po një javë ishte ajo që shkoa me Liliana dhe këtu është me Lina në barkë 6 muajshe, e kam zirë në Golem unë. Nëse do të dalim te Liliana, 9 vite pa të. Po. Mungon? Ja, zakonisht, po. Unë e kam zgjidhur këtë gjë që unë vazhdoj komunikimin. Në qofë se vazhdojnë komunikim, du të kuptosh që e vetë me a gjë që mungon është që në të njëtën kohë nuk jemi do të në të njëtën vend. E komunikimi vazhdojnë. Edhe libri Antropologjia e Artit asaj dedikohet. Këtu është kur ka marrë titullin mjeshtre e madhe, edhe ka pasi një gjarje shumë bukur, ishtë saktuar që do emrin titullin mjeshtre e madhe. Më thotë mu jo, nuk shojë ta marrë. Pse? Po si do ta marrë unë titullin mjeshtre e madhe para profesorit tim, tha Lukan Bushit. Nuk shkohëm, tha. U detyrova shkoha ke presidenti Topi, më priti me shumë respekt, urdhëro, tha. E sa shumë këshu, vuri buzën gaz. Dhe shumë, pëse po qeshni? Këtu vinë, thonë, mos ja jep filani, tha. Kjo vjen thot, mos ma jep mua, po jepja ati tjetrit. Po kush është ky, tha, çfarë ka bërë, se unë nuk e njoh. I thash, një film, po të themi, thash. Në ndori dytë, aji e ka ndërtuar figurën e Ismail Qemalit. A tha, e meritoka, tha. Dhe kështu u dekorua dhe u ka mbush. Tu kemi një riprodhim të kapele Sistina, këtë e ka bërë Liliana me një skulptor, para se të jeni në shpi, nuk kushton, se po ta shikosh, duket se na gjë
thjesht është allëshi dhe ajo ka zgjedhur bojën që e ka lyer. Është një jeshile e përzierve e grinë, të janë pasojat e tërmetit. Kjo është koka e Davidit, e ka blirë Liliana, dhe këtë zogun e ka bëna jo, dhe unë nuk e kam blizur, kam blanë këtu. E ishtë Mozarti, i kërkojmë djesë, që i kemi ngarku me kapelet e mija. Njështë ka kapelet në shtupi? Pa, njësaj, pak djerë janë shtuar. Për shumë shtuar kjo, kur është martuar vajza, sepse Liliana nuk jetonte, është fotografia në dasën. Dhe gjishën dhe unë... Që është marrëdhënia me Melinën? Një mrekulli. Shiko, nuk duhet thuash gjërat e zakonshme. Jeta është e thjeshtë. Dy gjëra i kam dhuruar unë vajzës. Dashurinë edhe lirinë. Dhe këtë i them, këtë dhuroj fëmijëve tua. Dashuri dhe liri. Ajo pastaj janë dy ingredientë shpirtërorë që po t'i bashkosh bëjnë gjithçka. Këtë më ka dhuruar para ca ditësh kur promovova librin, erdhi nga Berati, babai i Myrto Uzunit. Dhe kjo është bluza e Myrto Uzunit me firmën e tij, sepse kur nuk e vlerësonte asnjë Myrto Uzunin, e paragjykonin bile. Unë ju luta Redi Jupit, ishte studenti tim, që ishte trajneri i ekipit 21 vjeçarëve, që ta provonte një herë. E mori, e provoi, edhe ai rezultoi ai që është sot. Kurse këtu poshtë është një triko tjetër e Vasil Rucit, një nga figurat legjendare të futbollit vlonjat dhe kontar. Kjo është Alisa. Është 16 vjeçë dhe është një pikturë që ka bërë Modigliani, e kam parë në muzeun e pikturës, a galerinë kombëtare të pikturës në Kopenhagen, edhe atje e kam bler dhe këtu vjetre pikërisht influencat e Modiglianit që fillon zgjatë gjymtyrët, i bën hollake fytyrat dhe në fillim nuk e dija, nuk e kuptoja. Kur lexova librin e tij, këto janë influenca që erdhen nga skulptura. Por në thelb Modigliani ka këtë që duhet të lexoj shpirtin që të pikturoj syt. Kështu i tha Zhanës, Zhana është shoqja e kemi atje. Domthon, po duhet të tregoj edhe këtë këtu. Kjo është Tirana. Ky është ish komiteti ekzekutiv që u shëm kur u ngrit Muzeu Kombëtar. Ne do vi një ditë që do ta harojnë këtë gjë. Un kam kujtime, këtu mbrapa, këtu ka qenë një dyqan që shiste akullore dhe gjithë Tirana shkonte për të marrë akullore. Këtu nga mbrapa kanë qenë reklamat e kinemas, më falë, ka qenë një vëtësë publike, dhe pastaj dilje mbrapa, ku bashkoheshin rruga Kavajës me rrugën e Durësit, është marrë nga një kartolin, po më ka pëlqyer, e ka hedhur bukur. Profesor, këtu janë librat që hera herës ju thojnë, a leto? Ja një pjesë e librave, sepse në dhomën tjetër atje janë, është një bibliotekë e madhe me rreth 5000 kopje, është ajo biblioteka atje. Këto janë libra që i mbaj këtu sepse më duket sikur shpesh më thon, po mua kur do më lexosh? Po tash leximi për mua është diçka krejt e veçantë, më thon nuk i lexoj, un i studioj. Ja po tregoj, të përmenda që pari një libër për Modiglianin. Ja ky është libër për Modiglianin. Shikoj brenda si është. Me shënime. Po, me përkësime, me të gjitha. Në më thënë, në qovë se unë të shpegova se si e ka ndërtuar aji Alisa, nja figurat o lake. Êshtë e ledzuar. Pëstaj ka libra që i rikëthesh. Ja, shiko, këtu për shumë. Kë libri, Jean-Paul Sartre. Me dyër të mbyllura dhe mizat, janë dy drama, me që regjizorin e kemi dhe profesori dramës. Dhe i kam ledzuar, mbaj shënime këtu. Shpesher ju këthejmë, se më kujtoj e diqka që me referon diku tjetër. Atere e hapë librin. Edhe, këshu jam pak rumuja gji, po s'kam qatë dojnë. Gjatë këtu shohim disa ora, dhe ju jeni letemi shqimatar i të veshurit me fularët. Keni një stil komplet shumë të veçantë, profesor. Njëri ju duhet jetë i gjenik. Jo i shtrejnët, i gjenik. Dhe i gjena është i vetëm pastërti kundra si me thënë, pisliku dhe tërë. Me gjenë unë kuptoj një harmoni të brëndshme, të ngjyrës, duhet të dashurosh ngjyrën. Do bëj një vrejtë e mos ma keq kuptojnë, po ne si antropologi nuk vishëm i bukur. Vishëm me ngjyrat të mbyllura, kemi frikë nga ngjyrat të ndezore. Nda një herë për shaka me një mikun tim,
Merë ta në shkrelin, i them, kutia jonë e brëndshme, si që ka kutin e zez avioni, kutia jonë e brëndshme në historinë tonë, shekullore ka qenë pa drita, ka qenë e errët, prandaj dhe ne vishem me gjërat të errëta. Se ti mund të shikosh këtë, po kjo këmisha ka 10 vjet që e kam blerë. Nuk është e kam blerë sot. Edhe, më kujtohet... Janë më shumë dhurat, orat? Jo, dhurata që ja bëjmë njëri tjetrit. Ja bëjmë. Për shumë, këtë orën simbolizon nipin, ku lindi nipi im, me që ngjyra ime zodiakut është e verdha, e mora këtë orën. Sa gësim ka sjell nipi juaj, në familjen tuaj? Për shumë, si në çdo familje, generata e tretë, fëmia bëhet nën, ti bësh gjysh. Pa egzageruar, gëzim njerëzor, shumë të thellë, shumë të bukur, motivus. Unë them shpesh që fëmijët din të bëjnë pyetje, sepse na bëjnë pyetje për të ardhmen. Të rritur të bëjnë pyetje për të shkuar. Ja ku është ai, ja, shife ku është. Shife ku është, ja. Ja, ja këtu. Duke i lexuar, i kam filluar që 3 muajsh t'i lexoj, ai 3 muajsh nuk kishte një nivel t'il për të kuptuar, po tash ti, po mos e lexosh, thot me gisht, hape faqen, në që se e ka digjuar shpesh atë, mërzitet, do një qka tjetër. Shqy që... Të ndalimi pak dhe te mardhënja juaj me bashkëshorten? Ne ishim afër me shpi, ajo ishte një grua shumë e bukur, shumë e bukur, dhe shumë shqimtare, ty të bëmë përshtypje veshja ime sot, pa jo vishe në atë kohë ashtu, kishtë edhe fatë se kishtë disa njerës të familjes jashtë Shqipëris, që erë pasere i qonin dhe kishtë një garderobë krej tjetër. Bile, është një kuriozitet shumë e bukur. Po që kosh festivalet e këngës në radio televizion, ose filmat të dikushëm, do të gjesh këngëtare dhe personaje femra në për filma që kanë veshë robot e saj. Sepse si kishtë dekori në atë kohë. Edhe do në dilë të këngëtare, a thoshtë të klute, më japë është fustanin, po pa tjetër. Me dy fjalë, dashuria jonë ishte një loj romance, në më thënë si në për filma. E kam shkruetur këj libri Tingu. Po personi që e bekoj, vendimin tim, ka qenë një figurë shumë interesante, që do të habisi, Sander Prosi. Po, Liliana e kishte pasur të disa filma, që ke nën Pashako, Daj Vranën, ke profesor Mirashi tek Dora e Ngrot, edhe ne ishim në dashuri. Tashtë të dashururit asaj kohë, kuptohet gjëja më publike ishe të shkoje tek Hotel Tirana, edhe të meri atje një mbërsir ose diçka të ti. Dhe po dilim andejne, kur mu në trotuar, po thuaj balë për balë me hyrjen e teatrit të operas, po kalon dhe Sander Prose me dikë tjetër që asë mbaj mëndë, po asë vrava mëndje, një burë tjetër. Edhe i sa e takoj Lilianën i puthi duart. Më tha mua, unë nuk ju njoj ju kushjeni, tha, po këto duart janë të arta, tha. Kjo më ka bërë në disa figura. I tha Liliana, kjo është shoku im që kam zjedhur, shoku jetës, që në keme fator djallë, më tha mua. Edhe më dha dorën. Sigurisht, dhe po mos kishtë ndodhë kjo takim me Prosin. Sigurisht, dëshuria do kishtë të vështë. Po, është një bekim shumë interesant. Tani po përgëtiste antropologjin tuaj tjetër të turmës. Kur du ta keni gade? Ah, së di. Nuk bëni përcaktima. Këtë e di për parimi brënda, po punoj në mënyrë të edhshme, por nuk është ka që letë. Ka dit që mund të shkruash 3 faqe, ka dit që mund të shkruash 3 rjeshtë. Unë e lë punën kur mëndja thot nuk kam më çfarë të shkruaj. Pra nuk punoj e kështu me afate, o do t'a bëj në këtë... Nuk bëhet një punë ashtu. Gjërat e tjera dhe mund të bëhen ashtu, po, jo, krim, taria. Qiko, do të regoj diçka shumë interesante. Kjo është një kuti me stilo lapsa këto brënda. Ja. Ma ka dhuruar vajza kur kam pasur ditë lindje. Mi po, pare se në bënd të dhuratën, më pyeti, cili është motivi juaj në jetë? Ja, jeto çdo sekund. Dhe jo, vajti e bëri këtë kutin, dhe ma bëri dhuratë, jeto çdo sekund. Kjo është mesazhi jetës.
Ju falenderoj shumë. Faleminderit juve.